Ish shefi I shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, Bajram Begaj, zgjidhet presidenti I ri Republikës me propozimin dhe mbështetjen e mazhorancës socialiste. Ai tha dorëheqjen nga funksioni dhe gradat ushtarake vetëm pak orë para zhvillimit të seancës plenare, ku me 78 vota pro, 4 kundër dhe një abstenim u zgjodh presidenti I ri vendit. Bajram Begaj u zgjodh dje presidenti I ri I vendit. Rezultoi se 78 deputet kanë votuar pro, ndërkohë vetëm 4 deputet kanë votuar kundër Begajt në krye të shtetit dhe një ka abstenuar. Mazhoranca ka 77 deputet, çka do të thotë se një nga deputetët e opozitës, të cilët morën pjesë në procesin e votimit, ka votuar pro kandidaturës së Begajt. Përzgjedhja e tij nga Partia Socialiste në krye të shtetit Për të pasuar kështu Ilirmetën në 24 korrik, solli reagime dhe kundërshtim nga opozita, e cila e cilësoi zgjedhjen e Begajt antikushtetuese. Gjatë votimit për emrin e Bajram Begaj për president, deputetët e Partisë Demokratike, kreu I Partisë Demokratike Sali Berisha dhe mbështetësit e këtij të fundit braktisën procesin e votimit. Nga ana tjetër, nënkryetari I Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, dhe deputetja e kësaj force politike, Erisa Gjigjo, kanë votuar për presidentin e ri Bajram Begajn. Ndryshe nga deputetët e Partisë Demokratike, dy deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ju drejtuan kutisë votimit duke hedhur votën e tyre.